Këto pesë shtyllat të cilët ka thonë pejgamberi që ndërtu islamin, pesë shtyllat, katër mujtën dalin prej funksionit. Qysh mujtën dalin prej funksionit? Po zeqati, a i lipët fukarajës? Jo, vjen në funksion. Agjërimi, a i lipët smutit? Jo, vjen në funksion. Haxhi, a i lipët smutit dhe fukarajës? Jo, dhe ai bje prej funksionit. Shahadeti, a kërkohet? Jo, pejgamberi ka thonë njëherë, me e shahadetin je musliman, apo? Në më thonë edhe ajo njëherë e ke thonë dhe bje. E çka e ma feja? Qofse e hekna edhe namazin. Tash, këto katërta po bin. I bone mirë, si bone, ke mundësi mi bo i ban, s'ke mundësi, bin për i bo. Qofse e hekna edhe namazin, të çfarë e man islamin. Lidhshmërinë tonë me Zotin. Imanin tonë çka pe e man. Dhe për atë arsye pejgamberi alayhi salatu wasalam e ka përshkru namazin se imadu din, namazi është shtylla kryesore e cila e man fenë.